Fillimisht nuk e pranoja dot, por më pas nisa të përshtatem dhe çdo muaj në klinikën ambulatore të infektivit, vi dhe marë terapin falas. Sot të gjithë moshatarve të mi u them në qofë se keni HIV AIDS, të mos kenë frikë, as tur, por të trajtojnë dhe të shpëtojnë jetën. Në ditën botërore të luftës kundër HIV AIDS, Ministrja e Shëndetësisë Mbrojtjes Sociale Albana Koçiu, së bashku me mjekët e spitalit infektiv, kanë bërë apel për rritjen e ndërgjegjësimit, informimin në kohë si dhe kryerjen e kontrolleve periodike, si element rëndësishëm për parandalimin e infektimit nga kjo sëmundje. Punojmë akoma më shumë në ndërgjegjësim për të ulur sa të mundemi edhe këto barierat dhe këto stigmatizimin që vjen për shkak të kësaj sëmundje. Megjithëse është bërë punë edhe nuk jemi më në situatat fillestare, po prap ka nevojë që të flitet akoma më shumë edhe të kuptohet që dhe mund të bashkëtohet me një smur apo një të prekur nga HIV-AIDS-i. Do duhet që të punojmë akoma më shumë kur vjen puna tek testimet. Sipas dhënave të Institutit të Shëndetit Publik, Shqipëria është një vend me incidencë të ulët të përhapjes së këtij infeksioni. Sipas ekspertëve të shëndetësisë, diagnoza e hershme është shumë e rëndësishme në ecurinë e infeksionit HIV dhe suksesin e mjekimit me antiretrovirale. Edhe gjatë vitit 2023, personat e diagnostikuar me HIV kanë patur akses të plot gjatë gjithë vitit për kryerjen e vlerësimit imunologjik. Organizata Botërore e Shëndetësisë bën me dije se mbi 110.000 persona në mbar Europën janë diagnostikuar pozitiv për HIV-AIDS, teksa 98 prej tyre janë regjistruar në Shqipëri.